Ormën që ndeti, bravo. Ormën, a i ke mërë lekë për ndeti? Pe Mitrovice. Kum kalu mire, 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 që këtu pëm të këtë si shkret. Qëfar veni ishtë, qëfar natyre ishtë, qëfar shëvret ishtë. Valoj, në ka knoz dhe cukullot atë sa në gjithë. Për që dhe vend kini orë? Shëtjes. Që shkaloni kur veni këtë në Kosovë? Në vdi me formë mirë. Në porshë. Okej, okay, ja, për në tregoni jo pak ku keni qenë dhe... Në Sëdi banorë. Okej, okay. Që sa vjetë jeni atje? Që 30 vjetë. Sa herë veni këtë në Kosovë? Varët, dy herë në vitë. Që shkaloni këtë edhe që shju presin? Shumë mirë në presin, si në vetë lindjet vetë. Okej, okay. Për kënë ju merë molli ma shumë kur jeni atje? Për familjet të afrit tonë. Për kënë ma shumë dikaj? Tash me gjithë se kam nonin e babën, kam vllaznit, motra. Cili vend kjo? Prej Finlandës, Helsinkit. Okej, okay. Sa herë vjen këtu, sa shpesh vjen Kosovë? Një herë, dy herë në vetë, zakonisht një herë. Që sa vjetë jetë jetë? 25 vjetë. Okej, okay. Për që atë merë molli këtu më shumë Kosovë? Për gjithë shka. Për gjithë shka, vend lindje është, vend jetë, vend jetë. A ki diçka që ndështë ta kure kujtojnë Kosovë vend, kujtohet dikosh ose diçka? Gjithçka që është e vendit tem, gjithçka të kujtohet, gjithçka të lidh me vendin tënë. A më qatë përqen diçka këtu në Kosovë ma shumë sërtje? Kultura, njerëzit, gjithçka. Te kush rrënë kur vjen këtu në Kosovë? Kemi banesën të në Prishtinë, të nana ma shumë, zakonisht. Mm-hmm. Me ka një i lidhë që ma shumë? Me familjen, nanën, vllaznin. Tregon cili është kujtimi më i mirë që e ke në vendin tënd këtu në Kosovë. Kujtimi më i mirë është gjitha kujtimet janë të mira, të lutem, s'di cilën ta veçoj. Një që e veçan që vjen mend ty kur e kujton Kosovën. E kuptove këtë? Sa shpesh vjen këtu në Kosovë? Çdo vjet gati. Am tregon për çka ke ardhur si vjen. Motra jam martuar. Okej. Okay. Ko sot të shtojnë, arrova, mi e morë. Nëjse, ko të arsëm edhe sot ko kësi... Kananqet? Kananqet. Kananqet gjenë e fasët. Qysh pëndi është që kam e të umartu mutra? Shpe thomë, nërvës pak. Shpër se krejt mirat për to, qka tjetër. Qysh kalion këtu në Kosovë kur gjenë edhe qka të pëqem asë shumë të? Kalion mirë. Më pëlqen më shumë të më shku të halla. Pse? Pse aty i kam qika të hallas, gjithë kena qefë, pash. Që shkallon kur vjen këtu në Kosovë? Mirë, si të kishtë pare, së është keqë këtu. A me fullë realitet, a që është e? Si të kishtë pare, është mirë. Pe kem një penzion të ashtë normal, një 1500 euro, për këtu me jetu është mirë. Vetëm unë me grunë, jënë shëfë minë i kanë gjithë jashtë. Pa problem. E sa arvjen këtu, a jeton këtu në Kosovë? Këtu, mos, në Gjilani. Okej. Okay. Qka të pëlqen ty këtu ma shumë se në Gjermani? Vendlinja është ma mirë, e që shkanë tonë. Se jeta është të ngurbete e mirë, do më dhënë ki sigurime shëndetësore ki të gjithë. Unë edhe këtu shkë ka të mirë, ki ka herë, po kështon shumë. E ati i kem pa pare djetë. Si pensioner po flasë, po e kom një fa sigurimi plëtsuz, dhe më thonë, i kam me i lashna me të gjitha i marë papar. Unë e kam marrë dhe prej në rrëthin të më nëhenit prej Gjermanie, kam marrë sot me kerë, me burë dhe me djale, tash e marrë me prit një kolegit punës se ka posret me vizitu Kosovën, edhe tash dhe olla me prit, ajo vjen me aeroplan. A ma tregon një kujtim matë mirin që e ki këto në Kosovë? Po, që e monë me nështë asë e vogël, ose si qikë? Po kam shumë kujtime, nuk di se dhe me thonë se kam shumë kujtime të mira, normal, jeta i ka atë sfidat e vetat mirat edhe kligat e doptat, po kam shumë kujtime, nuk muna me vequ që do se qa jam. Njo, ma të mirin, bestoj që e ki një dotë, se një diçka të rëndësishme që të ka ndodhë, që të kujtuhet. Dorsë më në qikës kërë e këmë bëgëto. Se që i kam kalind atje, edhe u rrit e krejt, po ka desht me gjithat këtu me bo dorsmen, edhe tanaj na si befasi, ja kemi bo Ilisha Qirin i ka ardhë, se i din gjitha kongët e tina, e tanaj kena bo befasi. E sa shpesh vjen Kosovë dhe qatë pëlqen më të shumë t'i këtë? Kosovë më pëlqen krejt, në që dhe t'i morë që 6 euro që këtë. Okej, e qatë pëlqen këtë më të shumë t'i këtë? Njerëzit,
veni jem. Për kënd të merë malli ma shumë? Për mu? Për vlohën. Sa i ilis me vlohën? Shumë. Si mi gjabi me Martinin. E t'ja për nga të regon që shepret vlohën këtë burjatë? Si ma mirë se këta të gërbetë që shepresëm, shumë super. A dhe në me shku ta shtë të vlohën? Po ndështë ta shkoj, shkoj vizitojnë dhe njerë, po ju shtë rallë, ma rallë. Mas ju bo dhe liberalizimi viza prej vitit të arshëm, atë kaftu vlohën me shku? Pa tjetër më kaftu edhe para soj kove, po punoj e s'kom vakë me shku qatë shpesh. Që që kalon një pushimet bashkë kur bjen këtë vlohën? Shkojnë andajti, ja e shëtitin e për Kosovë që shtë. Keni ardhë? Helsinki, Finland. Sa shpesh vjen në Kosovë? Po, në varsisht dy herë. Që sa e një atje? Po, për 30 vitë. Qa ju pëqen këtu ma shumë Kosovë? Vendi India, Prej jashtit? Prej cilit ven? Prej Minhenit. Prej Minhenit? Jo, një farë patullë që shpëtëm. Pse? Që shke kalu atje? Mirë shumë. A kina i kanë atje? Djolin me thmi. Do e zvenë kjarë? Po vim prej Helsingit, prej Finlandës. Që sa vjetë atje? Po bonë 32 vite gati. Sa shpesh veni këtu në Kosovë? Po, sot kena mundësi të navlijon kushtët mundësia do të të bim. Okej, për kënë ju merë malli ma shumë? Për krejtë Kosovën. Për vlazëve të motratë gjithë tafërme. Edhe diska, që ne jem aja koha e me pashme që kemi shku para 32 vite, ne jem e nga merë mali për gjithë. Ne kemi a dashurin e mosme që kemi post ka heshme, si të një pjallë përvullore, edhe nga merë mali për gjithë. Për Lazar, për Mota, për Kosovën, për Tapër, për Shëshi, për gjithë. Ta shku asat me s'pëju për qana? Jo, jo, që ta shë... O, bashkë të një ideale, kemi e kemi e kemi e kemi Po, na përqenë dhe kjo kua asodme, por pak ka ndru mentaliteti tek ne shqiptarët pak, si zakonisht që në bitët e fundit isha një shkojë, ja, nuk e ka nga dashurin e me pashme që kemi pasë ne, sanë. Po, neve nga ka mbeta ja dashuria e me pashme para 30 disa vitëm. Me ka një i lidhë të ma shumë? Po, i lidhë kja me familjen time, ta për me pashotën time atje që ku po i ka jë. Okej, vlava, për nga të regon, qka the? Qka the, për qka ka orë? Po, orë mund që në deti, bravo. A i ke morë lekt për deti? Po, i kena morë lekt për vlazni, për motra, për gjellë, dhe me që pak me më poshem atje. Vishë nuk besoj që vlava, unë ka pit me ashtë dërim dhe që për me që në deti. Jo, për që e gollat pritë që. Që më donë dhe më respektonë. Sa shpesh vini këto edhe qka ju pëqenë mas shumë? Këto vinë tri janë sejme. Mirë, familjen këto e kam. Që shumë prejtë? Mirë shumë. Për kënë ju merë malli ma shumë? Për familje këto, për punë, motra, vlazri, krejtë. Për cilit vend kini arë? Për Mitrovice. Kënë kini arë me pritë? Vlovë me kënotë. A kini pritë mira, i pritë një zakonje, që shumë prejtë? Sigurisht po. Mirë, këna pritë e kanë bolë e venin, për mi pritë mirë, edhe dhe mi pritë mirë. A keni më planë me shku atja jo? Jo më konë dhe ditë, këmë letë, nuk e kam planë. Për presër e jenë, me misën, e jenë arë mi pëjtë që të, jemë të gëzushëm që për vinë. Sa ju ka morë molli? Po, pa, ponë, shumë. A që sa s'janë konë? E s'janë konë për prillit. Po, një gjdo sa me konë, mallit merë, sa po. A të ka marrë malli ma shumë për rejen, a për djallin? Vëlla, si për djallin, si për rejen, se dhe jeti kam shumë të mjë, edhe kam një më kamisa, i kam shumë dashën. A je e lidhë ma shumë me reja, ta me djemët? A ja, me rejet. Pse? Që shumë foli kishë me të knaqëna. E me djemë, normal jo me djemë, po, edhe rjetë i kam. Nga Finlanda. Që sa e një atje? 23 vjetë. Ke lindë atje? Po. Së atë pëqenë Kosova, atje ma shumë? Varet ga është zemra. Ka është zemre? Ka është nëna. Nëna e Kosovës për jetën me djallin Finland. Okej, pëse veni këtu për qka jo mërë molli ma shumë këtu në Kosovë? Vend lindja e papës, është mirë me po familje.
Okay. Kur rëni ma shumë kur të veni, këto qka bëni, pushime? Në Prishtinë dhe shëtisëm në për Shqipëri. Okay, a ma të regon një kujtim që e ki në Kosovë, që e ki matë mirin që e monë të në? Kujtimin matë mirin që unë në mbajmene kam kër unë jam martu. Se a të regon a pak ma shumë? Dhe kam kalu mirë, po për fratë keqë burë jim si e të antash. Sa e kone lidhë me burë? Qa që lidhë jam kone me burin që nuk e di që shma ka grabit zoti? As vetë nuk e di. As nuk kam dëshirë të foli shumë. Për cilët vend keni orë? Për cilët vend ke orë? Jo morë bej Kanode, njëve, tash erda në Prishti. A që sa ke shku atje? Që tre muaj. Te kush ke shku? Te Qika. Qysh ke kalu dhe qysh t'kam prit atje? Kom kalu mirë që s'di qysh ma mirë, tepri. Kom kalu mirë, mirë, mirë që këtu pëm të këtë si shkret. Qëfar veni ishtë, qëfar natyre ishtë, qëfar shëreti ishtë. Qa t'ka pëlqy ma shumë t'atje? A? Qa t'ka pëlqy? Natyra më ka pëlqy, e shpijat më tërtu me regull, me ren, me mirë, mirë. S'pa ishe keqë kërkën veç mirë. Bori, ljulla, shëret. A ju ke prodhurota këtu në ikuj? Pa, diçka po. Diçka po. Okej, me kënë ke orë dhe ke orë vetë? Veç vetë ku morë. Që shke rruga u këtimi? Vete dy vjetë i kam. Edhe mirë ku më kalu dhe mirë, shumë mirë. A kishe problem gjuhën masi ke kënë veç vetë? Pëj atje kur hypa në Kanodë, ka gjatë problem zë spajshë shqiptarë thuje kërkon. A masi më shdryp në vijen të shqiptarë të më kanë një muhe, më kanë në shumë jënë të mirë, më kanë një muhe në qonta, më kanë një muhe në qëtë qka. A mujtë e me mësu nëjë fjallë, anglisht atje? Jo, të i basë që akum një zbëjtë. Jo. Prej New Yorkës. Që sa vjet je atje? 23. Okej, sa shpesh vjen në Kosovë? Treta herë mrena 8 muajve. Okej. Shpesh, 2 herë në vjet. A pse vjen ka shpesh atë merr malli shumë për dikon këtu? Po normal na merr malli për vendin tonë, se familjesh krejt jemi atje po. Okej. Vendi është vendi yt. Okej, ç'i shkalon këtu kur vjen të stresin? Mrekulli. S'ka më mirë. Azën tëm këtu, më pret sigur. Baba këtu. Nga New York, po. Okej, që sa jeni atje? Unë prej 99-ës, prej luftës. Sa shpesh vjen këtë në Kosovë? Loj që në 10 vjetë ashtë gjithë vitë. Okej, që shkallon këtë? Një shëm. Për kënë të merë malli ma shumë kur jetje? Në malë për vjerit, familjen. Për kënë ma shumë, për vjerit a për familjen? Por nëse familjen e kam atje në Amerikë. Këtë në Kosovë. Që shkallon këtë me vjerit? Shumë mirë. E kena si vajzë dytë, dhe kam një vajzë të ajo në Suedi dhe këtë rejnë, i koncerujem si me pasë vajzë, se jara e. Që shë prit një kur vjenë këto? Shumë mirë, dy një papë, djali vjenë në mujnë tjetër. Ishim na maherat në New York, para një mujnë, janë këna njët një mujnë gjysë. Që shë kam prit atje kërë një konë? Super, kam mos në ka qunë. A do një mjau këthy tash? Po sigurisht, me zi që e prajesin. Sa shpesh vjenë Kosovë? Një në vetë minimum. Për kënë të merë malli, ma shumë? Për vendin. Dikon tjetër, në i kënë e kitë veçantë? Ja, familjet të ajtë e këta ma. Që që i kalion pushimet këto? Mirë, super. Ku shkani, qa bëni? Ka mas, mu shëtit. Ku ju pëqenë, ma shumë, shkani? Nuk e di, ka mas, familjen pak me hecën, mu shëtit me thëmijen, pak. E në të kini orë? E pilaf në burgët, Zvicrës. Okej, që sa vjetë i atje? Tjerë në këm lindë. Okej. Sa herë vjenë këtu në Kosovë? Gjesë, qështë për përshime me bërë pak. Kër shkanë për përshime? Familja jeme. Ma shumë të rëvijë me mami këta. Kër e ki familje këtu në Kosovë? Viti. A të pëlqenë viti edhe që të pëlqenë ma shumë? I mirë, për shumë gjekë. Okej, që të pëlqenë ma shumë këtu në Kosovë? Me dalë, me shëqni, a ki shëqni? Jo. E qa bënë këto kur vjenë? Bëm dalin me familje pak, këshyrë me vena, a shkën atë i të këshyrën, që a shka ka. Qa këshyrën e? Pjeshk në ashtë, gjojnë. Pi Zvicrës, sa shpesh vjenin Kosovë?
Po 2-3 herë njaft, vim vetë, jo njaft. Sa keni menaj? Valla, unë i kom 4 javë, burri 3 javë vjen. Qa ju pëlqen ma shumë të? Na pëlqen vendi, është sa është vendin e me burrit tem, po tani jo familjen pe keme, që shtot për mi pa. Ku e kiti vendin e? Në Zvicër. E këto, prej cëtë të vjen dje këto në Kosovë? Këto jemi pi anës Rauvecit. Këto je lindë dhe rritë atje? Po. Ok, a ma të regon një kujtim që e ki në Kosovë që është ma i miri për ty? Valla pak, s'po di. Në e datë, ose një diçka që e gëzu. Ashtë a dorsëm, ku e di unë e vlavë jemë, ku a martu vlavë i madhë. A ko në gëzim për neve shumë i madhë. Ju, alloj, qëto për cilë ashtë i vlonë. Që shke kalu me vlonë të? Mirë, alloj, super, hajte ver, hajte. Mirë t'i bëmë. Ku është vlonë? Të Zvicër. Që shë e preti vlonë këto kur vjene dhe a ju ka pruna i senë kur u konë këtë? Valoj, në ka knoz dhe që ku lotë atë senë, gjithë shka mirë ka lujë në sëterë. A e vizitëm vlonë, a dënë me vizitu atje? Kësmet. Ajde bërë, ajde kovër pak. I marë shumë pak. Dhe që ka tjetër? Jo, falim njëri. Aj, ka tjetër.